unë du të tregoj edhe të siguroj çdo antar të Aleancës për Shqiptarë, sepse shpekulohet me të madhe bëhet kjo si lajme treme. Aleanca për Shqiptarë do të ketë lista të veçanta 100%. Domethënë, antari i Aleancës për Shqiptarë do të mund të arretohej listën për këshilltar. Për kryetar komunash, thash, jemi të hapur për bashkëpunim, ne jemi pjesë e Vlenit, do të shohim a mundemi gjejmë zgjidhje aty. Në qoftë se jo, në bazë të lëvizjeve që ndodhin edhe ngjarjeve, dinamikave, zhvillimeve, ashtu edhe do t'i sjellim vendime. A mund nga sonte të nisë përçarja e Vlenit, për shkak se ata duan bashkimin prej nesh listave të përbashkëtave, ndërkohë që edhe liderët tjerë mund kërkojnë dëgjoni, largimin nga qeveria. Ne e lam si pjesë e Vlenit. Ne e lam që grupe ndryshme të mirën vesh, që të shkojmë me listat përbashkëta dhe atë pranova, por kur nuk pranohet edhe sondazhi për ta zgjedhur më të mirin si kandidat i Vlenit flas, atëherë për neve është e papranueshme që shkojmë që t'i ndajmë si na kujtohet. Thjesht neve na duhen kandidat më të mirë të mundshëm që mund t'i fitojnë komunat.